jepini kohë vetes tuaj që të rigjenerohet dhe të kthehet edhe më e fuqishme dhe më e fortë dhe më energjike në bërjen e gjërave. E them këtë sepse besoj njësoj si edhe unë, edhe ju e keni përjetuar disa herë këtë gjë dhe keni menduar unë jam e fortë, unë jam e fuqishme, unë do ja dal, unë do punoj shumë, unë do bëj shumë lek, unë do blej këtë, do blej atë, por që harojmë që ka gjëra më të rëndësishme se sa puna edhe paraja. Pra janë këto gjërat e tjera të cilat ta bëjnë jetën më të bukur. Të shikosh diellin në mëngjes, të ndihesh mirënjohës për jetën që po bën, për gjërat që ke, të ndihesh falendërues, të kesh besim, të zbukurosh ditën tënde me gjëra të vogla, me detaje të vogla dhe t'i thuash vetes tënde përpara pasqyrës se sa shumë e do, të afirmosh, të manifestosh për gjërat që ti do, të meditosh pak, të bësh pak yoga, pak ecje, pak lëvizje. Janë pikërisht këto detajet vogla që bëjnë diferencën në ditën dhe në jetën tuaj. Okej, punoni fort, por mos harroni që të bëni kohë dhe për veten tuaj në ditën tuaj. Ju përshëndes dhe t'ja kaloni sa më bukur.